Это профессор лично что? Начался не турм Чадова, а 2-3 лет у Шкатаре. Да вритен 10 вета. Это не трупет, а персона те врала. Нук дженен плюми, кьо нук да тот се, а то нук чеша нук пробове. А то дут предизен, си пас лидит, превращен башкунин. Дут пепес, а то се треси кун Чадова. Не са проблеми и плюми се идет на колко на лекси, është i deformuar. Të nuk e thamë, në përcën verbalin e këqyres e bërë në Istanbul, është shtru, tekstualisht shtru, është dëmtuar në kokë, nësa plumit, në kokën e plumit, vetëm koka plumit, dhe të sheshtë e bërë petë, dhe kemi informacione që në fillim, se ajo është në hyrë mekanikisht, për të deformuar të qeshtet e Aleksit, të shkoje, si që ka shku në fanë, zyrë në zyrë, dhe asë e erë nuk kina gjithë drejtësi. Bile nuk kanë pranohë edhe të në atakojnë, të bisedojnë, po thonë të komunikojnë vetëm me shkresa, me urra, me progrejë të tiransë. Ne kemi bërë gjitha përpjekët, kemi patru nevojë edhe për timet e shtetit, por në drejtësi, se kemi dërkuar në qeveria, e kërkujnë vetëm nga drejtësia. Dhe jam i pinën se tani, spaku, duke qenë profesionalisht të sakë, politikisht jashtë dërgën pavarën, juridikisht të mbini me në tjere, që eshtën dhe të jetojnë dhe të qënë dhe në fundë. Duke e një muar dhe lehë me provat indirekte që kemi të fiksuara, duke bërë gjitha përpjegë që eshtë jetohet sa më shpejt dhe fajtore të qënë një gjyqë dhe që kjo Shqipëria të më të marrë i veshë, sepse të shqiptarë se nuk ka duke dresi dhe qëtësi pavë e dënurë vrasit e zëtë një njërë. Po të them vetëm një gjatë të ljudën me që me ftuot, është që përishme, ishë kërë ministri, përishë, i kemi vërarë nëtha, në fjodimisht i kanë vërarë njëri tjetër, pas taj ishë ministri e vërarë që përkën në vërarë bërë në korrizës një gjore. Me që ishin vrasit të ishme dhe nuk kam marrë të pjesë në vrasit, pëse i prishin provat? Qa fajtori i prish provat, se a ishë s'ka fajtori ko, këmbi tërë... Me gjitha të tani ju besonit e spaku, qështjene ka marrë spaku dhe ju besonit e qëfar do loj vendimi që do japi spaku, apo jo? Jo, njëzo, kjo është, më thëmë, para gjekim, se i thonë, në spaku edhe mund këpojë, se të prokurorët sa konë shumë janë, kjo zë thotë se ato... janë drejtësia, fjalla fundit dhe drejtësia. Ne besojmë vetëm atëhere kur vrasit që kojmë në gjyqë. Dhe vrasit dhe se kushan, kush ka urruar, nuk përbëj paranjëkim, dim se kush ka urruar, dim se si kanë fshetë provat. Ashtë gjithë të gja e dokumentuar në anë jodë. Edhe ne kemi një grupë avokatësh, profesionistë të klasët parë, që i thonë, që ishtëm, po e kemi këpësitë. E kuptoj. Bile unë si mas leje, duke një profesioni, nuk ka punë shumë. Ajo ekspertimi zani që buduat atyne, edhe vrasi është, mërdëru si është filani, Andrej Prani. Do të bëja thirë, edhe ishë ministri të branqëm që thotë, unë nuk kam djeni, të më bërë gjelë, japë shpjegimin së pak, paracitën së pak vetë, dhe të flasit për të vërtetën. Në vërtetën duhet, nuk duhet me marrë, dhe të përmë në përmjet ligjit. E kuptoj, Zoti Mark, kanë kaluar shumë vjetë. Keni patur ndoj moment që ta mbyllë një këtë qështje? Vërtet ju doni të gjeni tjepni drejtësi, por... Jo, në tashtë të jetë, kemi kërkur drejtësin dhe vazhdojmë të kërkur, vetëm drejtësin. Në drejtësi, ose në vendin gjarë, kur prishët provat, aji fajtori do gaboj, ka gabur, nuk ka rriti të fshi gjitha pro. Dhe një jetusi klasit parës, isha është të një spaku, edhe ato që shërdime që kemi bërne, kanë identifikur, kanë zbuluar edhe provat tjera që qeveria nuk ka mund të prishë. Ne kemi informacione se edhe Amerikantë, me thamë FBI-a dhe to, kanë identifiku atë
Brasit, ato plumat, armët që kanë qëmur mi eksin dhe mi prostitusit jetë. Dekord, me gjitha të, nëse kanë kaluar shumë vjetë, ajo është një ngjarje shumë e rëndë për gjithë ne, por sidomos për ju, për familjarët e atyre 4 personave që humbën në jetën, nëse do të ktheheshit pas në kohë, do të lejonit Aleksin të merrte pjesë në atë protest, apo... Jo, asë se kemi menuar dhe së më ndonë menjë, se ka shqiptarë që mendonë që që është një protest që ishte e organizuar pasisht në opozita kohës, që të përdorën armë, se po të bishtë të vritësh, në duhet të kështë i marë që është në protestën. Po, aji pse vrau Saliu, pse vrau Ministri Brënqëm, por akurturën, se nuk e në ekzekutorë, dhe të po edhe në gjarën që shumë njën, kjo do të thotë që demonstratat do bëshin përstivë dhe ne, Aleksin, nuk e kemi komunduar në që të shkoj e për të këllu situata. Aja është vrau më durë në gjepën me zëmë në vratë. E kuptoj. Me gjitha të, tani që është jashtë në SPAK, ju besoni të SPAK-u do të shojmë se si do të rjedhë ngjarja. Unë ju falenderoj shumë që ndatë këto mendime në ekranin tonë. Paku, nuk e heton qeshtën kërësisht. Ajo është e urdhëruar të hetojë dhe nuk do të bëjë asnjë devijim nga detyrat që ka dhënë gjykata e Strasburgut dhe gjykata e lartë e Shqipërisë. Patjetër. Edhe në kualifikimin e vetë, edhe në thirrjen e dëshmitarëve, provave të tjera. Dakor. Falenderoj edhe për ftesën. Ju falenderoj juve që ndatë të gjithë mendimet tuaja. Ishte shumë kënaqësi që ju kisha në studio për me Skype-it. Faleminderit dhe njëherë isha me zotin Mark Nika, është xhaxhaja Aleks Nikës, një nga 4 viktimat e 21 janar 2001.